na besoj e ma mirë. Policin e Prizrenit, ha. Ticim ka, që na pasoj kyt, për tokën Prizren me të njëmdhetin, kur ka Edi Rama, ai hojni, ai greki, a keni kësajde? Po, mërë unë, unë o pasëm të kërshëm thasi. Dhe t'ja ble ati Miloshit vogël e një traktor. Ai çaj nuk vese i prish dhëm, thotë. Ja, ati Miloshit vogël e ka pa blej traktor, t'ja blen edhe do, traktora, ju hinë qef. Po, ai aty. Pas ka oj edhe kryt. Hajde më hërë për jashtë, ko. Do të reorganizim. Pa reorganizim s'ka kurgjë. Një radhë edhe sajnë. Reorganizimin, një mbrojt prokuror që start, me thonë që neve na keni mbrapa. Po në një Po për vota që në ardhë dhe në për vota që që në ardhë në kërku. Në për vota të burra, ka, ka, fshatë në fshatë.